Edhe pse në partinë opozitare me kritika po ndjekin ndryshimet që i paralajmëroi Zaev, ata pranojnë se kritikat për fshesën e Zaevit nuk mund të jenë mjet mbrojtës për mungesën e ndryshimeve në partinë e tyre. Anëtarë të partisë opozitare nuk janë të gatshëm publikisht të flasin për mungesë të reformave, por e pranojnë se për fat të keq, edhe statuti përgatitës partijak nuk ka asnjë hap përpara. Një prej të cilëve haptazi flet për gjendjen brenda partisë është Petar Bogojeski, ish zëvendës sekretar gjenerali VMRO DPMNE-s dhe një nga iniciatorët për reforma në parti. A i thot se është herë të jepet vlerësim për fshesën e Zaev, por i vije keq që partia e ti nuk tregon kapacitet për reforma. Bogojeski gjithashtu vlerëson se nuk ka asnjë hap edhe në retorikën e gruevizmit, gjë që shpreson të braktiset nga partia e ti. Jo vetëm retorikat, politikat, statutin e partisë, vendimet kadrovike, pozitët ndërkombëtare, gjithçka është e njëjtë, por vetëm një kolleg mungon. Ky është një lloj komoditeti për Zaevin dhe LSDM-n, por jo edhe garant se nuk do të ndodhin ndryshime më të mëdha në qeveri, nëse nuk kanë sukses këto ndryshime që i filloi Zaev. Nga këtu ka një lidhje si pasoj mes ndodhive në VMRO DPMNE dhe LSDM, shpesh duke sikur është e koordinuar. Këto ndryshime në LSDM janë shans më e mirë për Zaevin që të fusë konceptin e të ashtuquajtur të strumicës, i cili është superior ndaj VMRO DPMNE-s gruevistike nëse realisht të ndryshoj diçka në realizimin e premtimeve të dhëna parazgjedhore. Atë koncept nuk arritëm të amposhtim më tepër se një dekadë, as në nivel lokal e as shtetëror, nëse Zaev arrin atë koncept të fusë në LSDM dhe të ngelet përfundimisht lideri LSDM-s dhe jo lider me qera si kurse deri tani, atëherë do tjetë e pa mundur në të fitojmë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare me konceptin ton gruevistik, sqaron Bogojeski për Deutsche Welle.